Në të gjithë Europën për përgatitën për të reduktuar me dëshirë ose jo konsumet e energjisë elektrike në pritit të dimrit. Në Fransë, presidenti Emmanuel Macron ju drejtua qytetarve për t'ju kërkuar një përpjekje vullnetare, por qeveria për përgatit plane për racionimin e gazit. Autoritetet bëjnë apel se nëse të gjithë sile në mënyrë korekte me kursim të përgjithshëm, atër nuk do të kete racionime dhe nuk do të kete asë ndërprerje të furnizimit me energi elektrike. Nëse dimër do tjetë shumë iftod dhe nëse do të kërkohet solidaritet e Europian, situata do të kalohet vetëm nëse kurset 10% e konsumit. Macron u shprejt se Franca do të furnizoj me gaz Gjermani në këmbim të energjis elektrike në kuadrë të solidaritetit Europian, pasi Rusia ka ndaluar totalisht fluksin e gaz qelsit Nord Stream. Në këti situat, Komisioni Europian konfirmoj se do të ndërmar një sër masash për të ndimuar familje dhe si përmardjet që të përbalen më rritin e qmimeve të energjis elektrike. Presidentja Komisionit von der Leyen foli sërish për vendosin e një kufiri për qmimin e gazit dhe premtojnë bështetje për prodhuesit e energjis elektrike. Nga nasaj, Gjermania vendosin bajtje aktivitet të dy centraleve të saj bërthamore diri vitin e arshëm. Si pas qeveris në Berlin, kriza aktuale përbën një sfit shumë të madhe cila shtu në vëndin që të rishikoj vendimet të ti për të përandaluar impjantet bërthamore. Dërsa Bruxelles i akuzon në Rusin se përpërdor gazin si mjet politik për presion, Moska reagon duke pëhuar se sankcionet përëndimore janë i vetë me shkaki blokimit të gaz silësit Nord Stream, zyrtarisht jash funksionit, pasi sankcionet nuk bëjnë të mundur mirë në bajtjen e ti.